Po je tu, për gabim, ore, ja, me këtë që po bërë. Po të them që e për 2-3 e gjesti që kjo më boni mu dhe prapi dhe vazhdim asaj gjë. Unë s'du fare të kem asaj gjë me këtë, më. Më ka bërë 2 skena, unë s'du të forë me ty, më pa ndonë mu me ikën mu. Kjo s'ka shanse në 800 universet të lidhet me mu, më ho. Edhe të më bëni mu skena të me iki kjo për para kamera, jam në ronë, thot kjo, të lutem jam në ronë. Pastaj më ikën më ashtu, ikë më vëllaj smerë më shumë falsitete, vëllaj teater, fasada, gjona. Mori mu kjo, më vjen dhe kjo mu si shpëtimtar, vëllaj. Qo se ti nuk di qa ke për para, vëllaj, vazhdoj verber, vëllaj. Me mu s'keni punë, unë jam njëri drejt, ndalova për një arsy, për një sjarim, pse si dhe të shumë, edhe ti më vjen mu si shpëtimtar. Nuk e lë kur këtë shprehje, se ti ke frikë se kjo do bëj gabime. E kupton ç'a po ndodh këtu? Unë s'kam frikë as njerëz. Po ke frikë pra lër të shprehë pra. Unë kam lëmë shprehë dhe i thash edhe vetëm s'keni thash. A mund pikit moment nëse më rrin diçka, unë duhet të pitej me ditë, s'u ta bën na piqen, a ki diçka? Nëse ki diçka me çit çite. Atëre çka ki je? Nuk e di si bën në ana jote gjona, po. Po jo nga ana ime, jo nga ana ime, po ta thon si burra na vendi im. Po kthem kurizin dhe kur kemi një ashtu me një njerëz të paktën të asjarojmë çka ka ndodhur dhe ta ndajmë ashtu. Unë s'kam asnjë gjë me këtë, po në ana humane, më le të fol pra. Në ana humane, në ana humane, sjarohen njerëzit. Nuk iki me vrap ose kthejnë kurizin. Tani unë ika me sjaru një gjë me këtë, kjo bën skema prap. Unë nuk kuptoj çka po ndodh. Po shkeni të sjarun, çfarë të sqaroj? Ti nuk je human përderisa ma shtron. Çka po të më sjarun? A keni sos ke? A keni nuk ka fare? Fikë fare. Na vesh pak lale. Për sopa. Fikë. Fikë u sopa. Rob shpi do thun John. Fikë u sopa. Fikë u sopa, do bëj ta dy skema mu. Ta dy. Fikë fare ka. Na le pa kamerën, na le pa kamerën. Na le pa kamerën me të më dhënë kushtin.